Kaloj në temën e 4 të dashurish, pra pam gjithë këtë. Pam që Perëndia është sovran, është krijuesi i gjithësisë, është Ati Mishelor. Pam që ne kemi një problem shumë të madh, që nuk e kërkojmë dot Perëndinë, sepse jemi mëkatarë. Por pam që edhe Perëndia ofron zgjidhjen. Zgjidhjen për ata që e kërkojnë me gjithë zemër. Dhe fjala e tij na thotë që zgjidhja është pikërisht plani i shpëtimit të Perëndisë me Jezu Krishtin për mëkatet tona. Dhe kushdo që beson në të, lexuam që nuk do humbas, po do ketë jetën e përjetshme. Ky është premtimi i Perëndisë. Atëherë çfarë mund të bëjmë për ta pasur këtë dhuratë? Tani kur Shkrimi i Shenjtë thotë që ky shpëtim është dhuratë e Perëndisë, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Duhet ta marrim këtë dhuratë. Po nëse ne i shtojmë diçka dhuratës, pra themi, okay, më jep dhuratën, po unë do të jap edhe ca para. Ka më vlerë dhuratë? Jo. Atëherë është dhuratë, është falas, na thotë Shkrimi i Shenjtë, dhe Perëndia jonë është dhënës. Pra mos harrojmë që Perëndia do të na japi. Perëndia do të na bekojë. Perëndia do të na shërojë, të na shndërojë, të na bëjë njerëz sa më të mirë, që jemi dritë për të botë. Kjo është zemra e Perëndisë, ai ka më të mirën. Por ju që jeni prindër dhe mund të keni fëmijë tuaj, çfarë dëshironi për fëmijët tuaj? A dëshironi më të mirën? Që të jenë të sjellshëm, të kenë shëndet, të shkojnë mirë në shkollë, të gjejnë një punë të mirë, të gjejnë një bashkëshort ose bashkëshorte të mirë, të kenë fëmijë, të jenë të lumtur. Edhe Perëndia është aty ynë. Ai do të njëjtat gjëra, madje më shumë se ne, sepse dashuria e tij është më e madhe, se sa dashuria jon që buron nga natyrë e rënë, nga natyrë mëkatare. Prandaj Perëndia na jep të dhuratë falas. Falas është dhurata e shpirtit. Ne duhet ta pranojmë vetëm nëpërmjet besimit dhe pendimit. Dhe le të shohim më tej çfarë thotë besimi dhe pendimi, të cilat në fakt duken si dy, por janë pothuajse e njëjta gjë. Pra mund të themi janë anët e kundërta të së njëjtës monedhe. Besimi, pendimi, besimi, le ta shohim. Po le ta shohim tek se Bibla flet gjithmonë më mirë se unë se kushdo, lavdi Zotit. Te Vepra 3:19 na thuhet pra, pendohuni pra dhe kthehuni, që mëkatet tuaja të shlyhen dhe të vinë korat e fllatit nga prania e Zotit. Pra këtu apostulli Pjetër i thret popullit të pendohen. Pendes do thotë të ndrosh rrugë. Nëse deri më dje ke bërë siç ke ditur ti me kokën tënde, ke vendosur vetë çfarë është e mirë dhe çfarë është e keqe për jetën tënde, pa marrë parasysh fare Zotin. Pra mund ta kesh përdorur emrin e tij, por nuk je interesuar fare të dish se çfarë mendon Zoti për mendimet e tua, për sjelljen tënde, për vendimet e tua në jetë. Pendes do të thotë të kthehesh. Dhe fillon në fillim në mendje, pastaj kalon në zemër. Pra është ndryshim mendje. Metanoia në greqisht. Pra ndryshim i mendjes së njeriu, që çon të ndryshimi i zemrës së njeriu. Dhe njeriu pra që pendohet, kthehet 180 gradë në një rrugë tjetër. Dhe zgjedh që të jetojë një jetë me Zotin. Kur ai bën këtë zgjedhje, Perëndia, sikurse mund të na jepet në histori, te historia e djalit Plankprishës, për ata që mund ta dinë, një djalë që kërkoi pjesën e pasurisë së babait, babai ia dha me bujarinë e tij. Ai pasurinë e shpenzoi në një qytet të largët, në shturje, le të themi me prostituta, me dehje, me shprenime. Dhe pasaj ku ngeli pas një para, në atë qytet plakosi dhe një zi, pra një krizë, le të themi, ekonomike, nëse mund ta quajmë edhe gjuhën e sotme. Dhe ai përfundoi duke u kujdesur për disa derra tek një punëdhënës. Dhe hante të njëjtin ushqim që hanin derrat atje. Pra ndërronte ta atë ushqim. Kur befas, ju shfaq mendimin dhe tha punë, ku po jetoj kështu, po nëse kthehem tek babai, tek ati im, i kërkoj falje, të paktën mund t'i kërkoj të jetoj si një shërbëtorët e tij dhe do jetoj më mirë. Pra i thirri mendjes, metanoia. Pra pendesa dhe u kthye, pra e mori dhe vendimin në zemrën e tij, se vendimet janë në zemër. Se mendime kemi shumë, po puna është çfarë dëshirojmë në zemër. Dhe kur u kthye në ato Shkrimi i Shenjtë, Ati i Shenjtë e pa në largësi dhe vrapoi drejt tij dhe e përqafoi. Pra kjo është dashuria e Perëndisë që na vet Jezu Krishti për atin tonë. Kur ne pendohemi dhe kthehemi,
Pra nuk duam të jetojmë me një jetë larg rrugës së Zotit, kur lodhemi nga jetesa jonë. Dhe duam të jetojmë përshëmbarje, duam të jetojmë ashtu siç Perëndia na ka krijuar. Pra të kuptojmë qëllimin më të lartë të jetës tonë. Pra kush jemi, pse jemi këtu, çfarë na pret, ku po shkojmë. Nuk kemi se si i gjejmë këto përgjigje vet. Që ose do shpikim, ose do ndjekim njerëz të tjerë. Por pse të ndjekim njerëzit, ku mund të ndjekim Zotin? Dhe djali u kthye tek ati, atje përqafoi, thirrë shërbëtorët dhe i tha: "Vishni rrobat më të mira, vini ju në Lans për të lahet, silleni në shtëpi, herim kavën më të mirë, hamë dhe festojmë." Pra ky është Perëndia, gëzohet Perëndia. Dhe thot Jezu Krishti më tej, Zotin, që në qiell thot ka fest me sëngjësh, por një mëkatar të penduar. Dhe këtu apostulli Pjetër thot, pra nëse pendohesh dhe kthehesh, Perëndia ty të falë. Dhe do vinë thot korat e fllatit nga prania e Perëndisë. Pra kur jeton një jetë në praninë e Perëndisë, vjen prania e fllatit në jetën tonë. Tek Efesianëve 2:8-9 na thuhet, sepse me anë të hirit jeni shpëtuar nëpërmjet besimit, dhe kjo nuk vjen nga ju, është dhuratë e Perëndisë, jo nga veprat që askush mos të mburret. Pra tham, është dhuratë, është falas, është hiri i Perëndisë që të shpëton. Hir do thotë mëshirë dhe dashuri e pamerituar. Pra askush nuk është i denj, Perëndia është i denj, po ai i dashur është i mirë, dhe ai bën çmos. Dhe gëzohet ka fest në qiell, me sëngjësh, fjala e tij, kur një mëkatar pendohet. Pra gëzohen Perëndia. Pra është dhuratë, është falas. Jo nga veprat të shkrim. Pra e tham pak në fillim, nëse e merr dhuratën, po thua pritet të jap dhe parat. Atëherë ti nuk e konsideron dhuratë atë. Konsideron që ti duhet të bësh aty diçka. Dhe këtu futet pasaj sistemi fetar. Pra shumë fesë sot në botë këtë mësojnë, që ti duhet bësh diçka për të merituar parajsën. Krishtërimi është besimi i vetëm, që bën ndesh me të gjitha fetë sot në botë, që thotë nuk shpëton nga veprat e tua. Shpëton vetëm falëhirit Perëndisë nëpërmjet besimit te ky hir. Por ama në Bibël gjithashtu shohim dhe vargje ku na thuhet për shkak të Jakobi 2:14, që besimi pa vepra është edhe besimi i vdekur. Dhe si ta kuptojmë këtë gjë? Vjen kontradikt Bibla? Absolutisht jo. Në momentin që ne marrim këtë hir përmes besimit tonë, pra ky është besimi shpëtues. Mëkatet shlyhen, vijnë korat e fllatit. Pra Perëndia vepron me frymën e shenjtë në zemrën tonë. Dhe këtu njeriu rilind, pra rilind së brendshme. Dhe si rrjedhoi besimi i tij, nuk ka se si mos jetë një besim i gjallë, nuk ka se si mos jetë një besim veprues. Dhe si rrjedhoi rilindja e tij e brendshme, do shfaqet me vepra të mira si jashtëm. Këtë thot Shkrimi i Shenjtë. Pra, ne nuk bëjmë vepra të mira për të shpëtuar, të krishterët, ne bëjmë vepra të mira sepse jemi të shpëtuar. Dhe si të shpëtuar të thirrur bijtë Perëndisë, që vetë Zoti thotë do ketë burime që rrjedhin për brenda. Një si një shatërvan i brendshëm, pra ky fllat që po flas. Atëherë domosdoshmërisht do pasqyrohet me dritë, dhe drita janë veprat e mira. Tek letra e Titit 2:11-13 na thuhet që hiri shpëtues i Perëndisë ju shfaqet gjithëve. Pra kujdes, Perëndia e ka këtë hir jo vetëm për besimtarët, e ka edhe për jo besimtarët. E ka për të drejtët dhe të padrejtët, për të mirët dhe për të këqijtë, thot Shkrimi i Shenjtë. Pra hiri i Perëndisë është si shiu. Pra si shiu, si dielli, si flladi, si era, është kudo. Puna është kush e pranon këtë hir, pra kush e beson këtë hir. Ai shpëtohet. Dhe mund ta bëj këtë nëse ai kërkon Perëndinë thanë, dhe Perëndia do të çojë tek fjala e tij. Pra ati nëpërmjet frymës së shenjtë i çon njerëzit tek biri i tij, që është fjala e Perëndisë. Ja vi Zotit. Pra ky hir u shfaqet gjithë thot Bibla dhe na mëson thot hiri i Perëndisë të mohojmë pa besim, të mohojmë lakmit, pa të kthehemi të themi jo mëkatit, dhe të rrojmë me urtësi, me drejtësi, me perëndishmëri, pra të jetojmë një jetë të drejtë dhe shpirtërore, teksa presim Perëndinë dhe shpëtimtarin tonë Jezu Krisht.
Pra Perëndia dhe shpëtimtari është Jezu Krishti. Shëmbullimi i dukshëm i Perëndisë pa dukshëm të shkret. Pra, kjo është ndryshimi. Të krishterët shpëtojnë vetëm me anë të besimit te ky hir i Perëndisë. Dhe ky besim shpëtues, nëse është besimi i vërtet, do shfaqet patjetër me vepra. Nëse nuk ka vepra, tregon që nuk ka besim. Por ama nuk do thotë të bësh vepra për të merituar hirin e Perëndisë, sepse hiri në ato shkrimje është hajër që të gjithë. Që të gjithë kanë akses, si themi, te ky hir nëpërmjet besimit. Te Romakëve 10, vargun 9 dhe 10 na thuhet, sepse nëse rrëfen me gojën tënde Zotin Jezu, pra Zotin Jezus, dhe beson në zemrën tënde se Perëndia ngjalli prej të vdekurve, do të shpëtosh. Pra nëse rrëfen me gojën tënde, do thotë që nëse ti realisht beson në mendje, në zemër dhe do të ndjekësh Krishtin, ke marrë vendimin të jetosh si krishter. Dhe beson që Perëndia ka shumë e dashur këtë botë dhe birin e tij për të falur mëkatet tona, biri i Perëndisë erdhi sipas gjithë shkrimeve. Jetoi si një njeri, por pa mëkat, dhe shkoi në kryqin e Golgotës, një vdekje poshtëruese sipas shkrimeve për mëkatet tona, dhe u ringjall të tretën ditë, dhe u ngjit në qiell pranatit, u dhe pritet që të kthehet për të marrë të tjerë, pra besimtarët të thirrurit, kisha janë të thirrurit, nuk janë godinat. Atëre ti do të shpëtosh të shkrim. Dhe shpëtim, thamë që është pengimi nga fuqia e mëkatit. Pra shpëtimi në Bibël është në tre kohë, është koha e shkuar, e tashme dhe e ardhshme. Është një proces, është vetë jeta me Perëndin. Është të ecurit me Perëndin. Dhe do thotë së pari, shpengim nga fuqia e mëkatit, pra të mohosh pa besim si thamë aty, pastaj të shon në shenjtërim, pra të jetosh me perëndishmëri, deri në përmbushjen, pra përlëvdimin, ndryshe përlëvdimin e premtuar që na jep shkrimi. Dhe ideja kryesore këtu dashur miq, që ta përmbledhim, është që ne, nëse duam të jetojmë si krishterë, të jetojmë me Perëndin, të ecim me Perëndin, duhet i përgjigjemi dashurisë së Perëndisë me besim dhe pendim. Do thotë të besojmë tek ky hir dhe të pendohemi. Do thotë të kthehemi. Se mund të ketë njerëz që thonë, "Ok, unë besoj dhe jetojmë prapë si jo të krishterë." Pra ashtu që thamë çik edhe pa parë. Puna është të besosh dhe të kthehesh, pra të ecësh me Perëndin, jo të ecësh sipas mendjes tënde. Pra do thotë besimi të çon patjetër në pendim. Dhe vetë shkrimi thotë që Ungjilli i Jezu Krishtit të çon në pendim. Dhe vetë Krishti këtë ka predikuar. Pendohuni sepse mbretëria e qiellit është afër. Pendohuni dhe besoni Perëndin, pendohuni dhe besoni Ungjillin. Pra nëse besimi nuk të çon në pendim, do thotë që ti nuk beson realisht, nuk e marr vendim të ndryshosh. Do thotë jetosh për Perëndin dhe jo për egoizmin tënd. Pra besimi i vërtet i shpëtues, tham, është pendesa, që do thotë ndryshimi i zemrës. Aty Perëndia vë frymën e shenjtë, dhe nga një zemër guri, si thamë në shkrimin, e bën një zemër të gjallë, që do Perëndin dhe jeton sipas fjalës së tij. Dhe nëse ka ndryshim zemre, ka ndryshim sjellje dhe njeriu bën vepra të mira, jo sepse do të shpëtojë, ai është i shpëtuar, por bën vepra të mira sepse pasqyron besimin e tij. Të ndryshe frytet janë këto vepra të mira nga prania e frymës së shenjtë te besimtari i rilindur.